Jo, dy gjana, mas pari euforia, edhe e dyta e që e kom cek mramin e por këtu. Po. Ka dalim në perceptim. E kom thonë këtu, Beka ka qenë halon Gjermani. Po. I hupë sulmuzi 5 rastet, nesër më në thonë spat fat. E bën një gabim dikush e mbrojt, i thonë me gabimin e mbrojt si të hupë loja. 11 vetë pëllujnë edhe sulmuzi dhe mbrojt që janë me një ekip. E tash, a e bën dikush këtë për mi fry erës tjetër ka? A e bën me degradu diken, nuk është ndorën tonë. Nuk është ndorën tonë. Se sot rjetët sociale, i malë i vogël, kanë drejt me shkrujt qka dojnë. Mirë po, kur kthejemi me e këshyrë ma detalirë që dha Beka, aty janë vargu gabim mas gabimi dheri sa ka ardhën fund. Gabim mas gabimi. Për atë edhe Gjimshit e ka dhonë këtë deklaratë. Po. Pikrisht, ka dasht me mbrojt, në që se dënë me kuptu hysaj. Ka dasht... Me mbrojt? Po, okay. se mbrojtja e di prikajt fillon. Prej sujnë me ta bo. Lutna. Falimdesh. Edhe deklaratën e trenerit, një trenerit të një oftë në Shqipni ju tregova para emisionit. Po, Mireliosa, që kështë gëllu që... Edhe i ka më fjallë tona. Po prajtë nga broja më shumë. Broja me vrapu më shumë, duhet të gjana. Broja, Jasir Asani, Seferi, Nedim Bajrami, Kristian Aslani, i vetëmi i cili... Gjimshit i vetëmi që ka mujtë në mes fushës, ka qenë Ramadani edhe e shdirësu mas... Mas dopti për shkak se ka dosht në bulaj, okay. E ka dosht lufton. Ndërsa ne të tjerët jemi sill çore.